Ça mendon ti për kriptovalutat? Ha? Riva. Çka mendon për kriptovalutat? S'e di kush e thaj. Shqip po flas, ne? S'e di që është. Bitcoin. Bitcoini. Aha. Po, a ki bitcoina, mining, a je tu bo mining? Jo. Ma, ma rahat të kështë kjo. Në krizë të madhe janë ata që kam, kështë që mirë. S'ka emër më të mirë se emri Allah. Pa këtë emër të bukur s'frymon kjo dynja. S'ka emër më të mirë se emri Allah. Pa këtë emër të bukur s'frymon kjo dynja. A ka krijesa që na nuk i shohim edhe që Allahu i ka kriju, po që na nashta nuk i dina? To që Allahu i ka kriju. Black hole. Jo, nuk. Buburreci, nashta do nuk e dina se ekzistojnë, gjysha e dina, mo na kush na tu nejtë për shtëpia nuk mundesh me pa buburreca, se në shtëpi nuk jetojnë buburrecat. Më duket që ka, po ala si kanë zbulu njerëz, ose këtë kanë Për zbulu. shembull, çka mund më kanë ato që si kanë zbuluar njerëz? Po një me ka, mikrobes që janë. Okej. Ka thënë. Okej. A ka do krijesa që janë të mira, të dashura, që na nuk i shohim? E, Po, ko. Melekt, ka kriju Allah prej dritës, në na nuk i shohim. E melekët engjëjt e Allahut. A mundi me na kallzu qysh duken, çka kanë, a janë djem qika, ku jetojnë? As djem, as qika. Hajde shpjegona pak me fjalë të shkurta. Engjëjt, për shembull, neve na arrin në krahën e djathtë, krahën e majtë, mbi kokë, mas shpine, përpara. Për shembull, poshtë këmbëve, ata na i kena gjithë. Qysh duken ato? As djem, as qika nuk janë. Këta me lek, ata me lek janë kriju për dillit, për dritës. Për dritës janë kriju. Urdhrat e Zotit i zbatojnë. Edhe Xhibrili është ma i afërti me Zotin, edhe i ka 600 por krah. Nuk hona, as nuk pina, as nuk flen, veç e madhërojnë Allahun. E me çka ushqehen melekët? Nuk ushqehen, Nuk hajnë as nuk pinë, apo? po as nuk flen. As nuk flejnë. E ku jetojnë ato mas shumti? Në xhenat. Tjetër? Unë do a vinë këtu poshtë? Ata e janë ndryshe si njerëzit. Edhe çdo herë e madhëron Allahun, lutet për Allahun, kur nuk nalen. Një engjëll është të kroj djathtë, një është të kroj majt. Ai engjëlli i djathtë i shkruan senet e mira që i ban për sekond. Ata kanë një gjini, është një gjini që është gjini, kom harru pak, është gjinia asnjë sa. Do nuk janë as djem as vajza, po. Engjëlli i majt, kur e ban një sen të keqe, pret, dhe i sot thush më fala diçka, edhe nëse s'thu hiq më fala as kur gjë, ta shkruan senën e keqe. Nuk kanë kur mërzi, ashtë nuk kanë mërzi. Çka është ushqimi tyne? Ushqimi tyne është madhërimi i Allahut. Ah, mashallah. Po, madhërimi i Allahut. A dini naj melek kështu me emër me përmend edhe? Unë po, i di katër. Katër melek. Hajde, cilat janë? Xhibrili. Edhe ka ardhë Xhibrili, edhe e ka shtrëngu fort, edhe i ka thonë lexo. Mikaili. Mikaili. Qa bën Mikaili? Që sjell riskun, meleku i vdekjes. Ai e zbaton urdhrin e Zotit që mi marr shpirtrat e njerëzve, pra. Dhe Israfili i fryn surit, ditën e Kiametit dhe ditën e ringjalljes. Edhe po më duket Maliku është. Po, një. Drejtori i xhehenemit. Bravo, shumë. E po pra, melekët janë engjëjt krijesat e Allahut, të krijume prej dritës, të cilët kanë krah, po nuk kanë as gjini, nuk janë as djem as vajza, nuk hajnë as nuk pinë, por ushqimi i tyre është madhërimi i Allahut, përmendja e Allahut, gjithëherë, pa lodhje dhe pa ndërprerë. Zemra më qetësohet kur e thërras me zemër.